PTA sipas kërkesës së Ministrisë së Arsimit, marr parasysh disponueshmërinë e kufizuar të mjeteve. Apo e keni pa që është nën çmimin e tregut? O, ka qenë shumë nën çmimin, dhe më thonë, edhe pse shpia duha gjinë ka ofru zbritje të çmimeve në krasimin 2022-2023 ka pas një zbritje matë mave të çmimeve, dhe më thonë njëmë të full në total. Kina mundu me shku në limitet maksimale tona që i kena pas. Prapë, ju thëmë, për gjutë huaja ne kena një limit shumë të vogël të marginës. Shka që ne jemi përfasus të të nga dhe ne marrëm vetëm përqindjen e shpërndarjes të teksteve dhe ato zakonisht e kena fru si zbritje në ministri, përshka që kena thonë këto kosto në bëdina me tekste tjera, kërë i dërgohet kamion edhe pëse shka në anglishtja, gjermanishtja, hajë të hipëm atë pjesën ato. Ka pas shumë raste që ma antarë të komision një bashkarisht, kena shku dhe shpive të huja pëtu se për në marrë qëmi në me afatet e dorëzimit të librave deri më 1 shtator mbas ozimit administrativ do të bëhet pranim dorëzimi i librave si afat final. Nëse unë kam pa proces verbal që ndër vite edhe ju jeni anku, po se që është anku dhe Ministri i Arsimit që ka fillu procesin me vonesë, si ka proces verbalin. A mund është në basë të mamendjes institucionalet, ma të regoni një kohë se kur i keni marë urdhresat për shpërndarje nga vitin 2008 dhe në vitin 2023? Pra okay. Datën e sakt të urdhresës për shpërndarje. Do të munduhen të qi, fa një dosjet që thonë. Faleminderit deputet, deputeti Jakim Veliu. Faleminderit kryetor, për shëndetje. A ka shpoll Ministri Arsimit të ndërë këtë vetë për tekstet? Jo. Këtë veqenë, 2024, jo. Jo, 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 për vitin 23, që po flasim. 23, kem, po. 23, 24. Po, po. Unë ka shpoll të ndërë. Ju, sigurisht, keni marë pjesë në të ndërë. Po, keni marë pjesë. A mund në thuni, kura keni marë informatën zyrtare që tenderi është anullue dhe ka ndryshue mënyra e furnizimit me tekste për fëmijët për vitin shkollor 23-24. Ne na njoftu në përmes i prokurimit, njoftimi mbi vendimin e autoritetit kontraktus, që thotë që është anulluar komplet procesi. Kur? Në 8-2023. Nën të të dokumentit zyrtar që kanë qitë në i prokurim, në e kena marrë me nën, apo dhe të të. Anullimin? Anullimin, do më thonë, që këta e kena nëzirë për i prokurim, që është dokument zyrtar në i prokurim. Ju si shpi botuese pas ndryshimit të mënyrës shpërndarjes, ju tekstet që e keni pas drejten e fituar për t'i shpërnda, e keni bërë në përmes e rjetit të librarive. A ju ka kriju vështërsi kjo forme shpërndarjes, edhe a keni pas në i rast në komuna ku nuk keni librari, apo nuk keni gjetë librari ku me i plasua tekstet e juja. Ka qenë shumë sfiduese për shkak që edhe pas anonimit të vendimit për shpërndarjen subvencionin ka shumë avull. Në atë periud ka pas disa komuna që s'kan pas libari fare. Ka qenë në organizim shumë i vështirë. Të më përshkak që shumica e librarive nuk kanë pas hapsira për ekspozim të tekstit. Një rastin konkret, neve nga ka dosh me hape edhe një pikë tjetër të libaris, përshka këtë fluksit ma që e kemi posën në Prishtinë. Dhe ne e kemi hapër pikën e libraris në Lakrisht, që ka qenë pikë vetëm përshqitje në librave shkollore. Në shumicën e komunave nga mundu mi përkra njerëzit e komuna për ofër që me hapë librari në qytetet saktume, që ju kena afru edhe materiale edhe gjitha detale për me mujtë me hapë librari që me konsumë ofër edhe shpëndarja me shku
Problemi ka qenë probleme më e madhe është që në shumicën e librarëve duhet të furnizosh çdo ditë pa shkak që s'kan vende për më marr tekste për 2 ditë apo 3 ditë në shitje. U dorë çdo mëngjes me furnizim, me shikim, me furnizues, librarit shumica janë shumë kolla, me hapësirë. Do me thonë, në bazë kësa june, për mu i marrë dhe një përfundim që juve ju kanë rritë, ju kanë rritë shpenzimet e shpëndarjes. A keni bune i logari i sa ju kanë rritë shpenzimet këtë vit krahasuar me metodën e kaluar? Ta o, zonë, shpenzimet... Kur ju keni arritë një komunë me furnizu me një po, transporta, po me një... O, shpenzimet, ne çmimin që e këna ofru për Ministrinë Arsimit, jo këna ofru librarëve. Librarëve ku ata janë të obligun, e në konë të obligun me ardhë me marrë në depët tona, në tri depët kryesore që i kena basë na, do me thonë. Regionit duka gjinit komplet është fërnizu në Bej, Zahaqë, Prishtina o fërnizu në Prishtin, edhe kemi pasu në Libë, në depët cilat në Pushkosov që është fërnizu një pjesë e dënicës e këto. Do me thonë, jena mundu mi pasë depët që më ardhë sa më ofrën me konë librarëve që ata më ardhë që dhe ditë për më ofrën i zubë me tekstë e shkollon. A këni të dhona sa është shkarku, sa shkarkuet në Kosovë, sa në Gjermani, sa në dhona që i kumë posë të gjithë nuk i dinë me numrat cak, po kanë qenë që Amerika primë me shkarkimin e abetarës. Amerika? Amerika. Që ka qenë shumë e qëtëshme. Ma shumë Amerikë të ju shkarku abetarja si në Kosovë, a? Besëm një që në Kosovë. Jo, edhe unë e kumë pritë Zvizër Gjermani. A është kështë e njëjtë e librave për klasën e parë 2, 3, 4, 5, apo dalan? Jo, dalan. Sepse subvencionimi ka shku në pako për jo, gjithë njësajtë. Jo, një pes është, thuja se, qmimi librit ndikon edhe qmimi faqeve të librit që është. Në një, dë, i kena librat e në shumë atë vetë. Po. Gjdo klasë shkon të ushtu faqet e librit, të ushtu një sitë mësimore, kështë që edhe qmimet shkojnë të u rri. Tash, ne jemi konkurencë e lirë, si pas kushtetutës, ekonomi e tregut. One do të komentoja një deklarim që e bëri Shtëpia Butuse para jush, edhe ishte shumë i shqetësuar dhe ka pas të ndërhyrjen procese, ka pas sabotim. Ai mendon që janë dëmtuar financiarisht, nuk adresoj emra, individ ose shtëpi botuese, mirë po, pasi që ju jeni konkurrenti kryesor, edhe për gjatë vitë besoj keni përfitu shumë caktuara, ndoshta 10-13 miliona euro, edhe në fakt jeni konkurrenti kryesor. A mendoni që ka aludu në juve? Jo, në asë në ratë. Ne e për të të regojë dhe të një rastë. Në librarit duha gjinë, po. Ke mujtë i gjithë gjitha tekstet e gjitha shpive për të pëse që nga.